paradoxal. Rritja e përvitshme e buxhetit gjerë po thuaj në dyfishimin e tij është shoqëruar në mënyrë të habitshme me rritjen e përvitshme të varfrisë. Varfrisë relative, varfrisë të skajshme apo mjerimit. Kjo dukuri unike është tipar kardinal i buxheteve të diktaturave ideologjike dhe mobokracive kleptokratike. Nuk mund të ndodhë kur kjo. Ndryshe, përveç se në regjime ku parat përdoren, si që i përdorte diktatori Hoxha për bunker dhe tunele, ose si që i përdor Hedi Rama për punëra publike me çmim 10 herë më të lartë se sa në Kroaci. Kështu që ky buxhet para së gjithash mund të cilësohet si buxheti triumfit të kleptokracisë, të vjedhjes parajsës qeveritare dhe si buxhet pandyshje i ndëshkimit të qytetarëve shqiptar. Do më lejoni të zbërthej këtë deklarat. Së pari, në qoftë se ju mirni dhe studioni buxhetin, do të gjeni se pjesa dërmose e ti nuk i përkushtohet qytetarit, shërbimeve, trajtimit, pagesave ndaj tij. Por është investim kapital. Një lloj siç ndodhte në diktaturën ideologjike ku 35% e buxhetit investohej në bunker dhe tunele, por këtu nuk ka bunker dhe tunele. Këtu investohet në rrugë, punë publike që ndërtohen me çmim të 10 fisht. Në si rregull, investimin rrug është investimi ndër më fitim prurësit. Dhe Banka Botërore ka në studimet e veta ka gjetur se 1 milion i investuar në rrug është 4 milion fitim në të ardhura pas investimit. Me dy kushte. Kushti i parë është që investimi të jetë fizibël, pra të jetë ekonomikisht i levërdishëm. Dhe natyrisht jo kur si tuneli Llogaras që i vihet dryni në tetor dhe hapen portat në qershor dhe që ka kushtuar
65.000 euro për banorë.